Vërshëri Kalashnikovi drejt shtëpisë Denis Shtrazës, i dyshuari kryesor për vrasjen e gazmend Çollakut. Ngjarja u shënua orët e para të mëngjesit të kësaj të njëjteje, e si pasojë ka mbetur i plagosur nipi 12 vjeçari i Shtrazës. Sipas policisë së Durrësit, autorët dyshohet se janë pozicionuar te rruga përballë dritareve të shtëpisë e kanë hapur zjarr duke zbrazur një karikator Kalashnikovi. Në atë moment në banesë ndodheshin 8 anëtarë të familjes Shtraza, mes tyre 4 fëmijë. Një plumb rikoshet plagosi në kokë djalin 12 vjeçar të Ilir Shtrazës, vëllait të Denisit. I mituri u dërgua në gjendje të rëndë në spitalin e traumës, ku ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale. Mjekët konfirmojnë se plumbi vetëm e ka prekur kafkën e fëmijës dhe nuk e ka përshkuar atë. Policia ka nisur hetimet për ngjarjen ku sekuestruan rreth 17 gozhoja. Deri tani bëhet e ditur se janë shoqëruar 13 persona me precedent të rënd kriminal, antar të bandave rivale me Shtrazën. Burimet të policisë bëjnë me dije se qëllimi i sulmit ka qenë përsjellja e një mesazhi ndaj Denis Shtrazës dhe se plagosja e të miturit nuk ka qenë e përfshirë në skenar. Por sulmi me Kalashnikov ka sjell rritje të theksuar të masave të sigurisë në qytetin bregdetar të Durrësit, ku grupe të FNSH-s e të tjerë efektiv janë pozicionuar në rrugët e kryqëzimit kryesore, ku kryejnë kontrole. Denis Shtraza akuzohet për rrëmbimin dhe vrasjen e gazmend Çollakut. Sipas policisë, 33 vjeçari dyshohet si antar i një grupi kriminal që operon në zonën Durrës-Tiranë, por familjarët shprehen të indignuar për këtë etiketim të policisë, të cilën e bëjnë përgjegjëse për këtë që ka ndodhur këtë tente. Sipas familjarëve, nuk ka asnjë provë që lidh Denisin me vrasjen e Çollakut, ndërsa apelojnë që çështja të lihet drejtësisë e familja e fëmijët të mos preken.